Jetojnë vetëm 2 km lartë qytetit të Tetovës, por i mëngojnë kushet elementare për jetes. Bi 700 shtëpi të fshatit përëj, ende nuk janë të kryqura në sistemin e kanalizimit, ndërsa as ujnë për pije nuk e kanë të sigurt. Kanalizimi këto i kanë marë parët, u bëngë këto. Po, po, ajo si andre e ka moqë me qështë qëverit e para i kanë marë. Andre e ka moqë me e kanalizime, ato e premtu, e thanë se në televizor se a uh, realizu kanalizime. Si ka Kështë i ka marrë ato parët? Po, kojdim në, i ka marë që ato që i vandu është parët, që janë të për që të punë. Ska, të asë kanalizime, asë ku gjënë. Ajo a, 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 ja a realizohë, në plan është, në letër ose a bunë. Ama në projekti nuk a bunë. Banorët e përdojë të intervestuar nga gazeta Lajmë thonë se është tërpë që në shekullën 21 fshati i tyre që bie në komunën e Tetovës nuk ka të zhidur atë elementare për jetë. Ata së qarojnë se përdojë është fshati i vetëm në Tetovë, shtëpit e të cilit nuk janë të kyqura në sistemin e kanalizimit. Se fshati i në në komunën e Tetovës. Shumar... Dëmë dhënë se, jo se afer pa është në komunën e Tetovës, ne votojmë si qytetartë komunës të togës, i vetë mi fshatë ka metë pa kanalizim. Ta shë, qka, qka duhet me folë ma në shekullin 21, një fshatë mos ketë kanalizim. Janë banë kanalizime në përmalësia, në përstirje, këtu në fshatin tonë kanalizim s'ka. Një një fshatë mos ketë kanalizim, mos ketë ujësjesin e sigurët, që janë shëtë elementare për një jetë, atëhere, kretë me kontributin e vetë fshatarëve. Përveç mungesës e sistemi të kanalizimit, fshati përroj ka dhe problemet të tjera. Mos në dërtimi, disa digave mbi fshat bën që e shiut, si ato që ishin dy ditë më parë, të rëzikojnë jetët e banorve. Reshet intenzive edhe njëherë kanë shkatruar uren, duke ndarë fshati në dy pjesë. Komuna nuk përnonë, nuk përnonë, premtime ka pjotë, fjallë bosh pa, ama... Nga komuna me ndërtu një herë për gjithmonë me zhjithë këtë problem? Po, qdo vjetë kërkojmë, mm -hmm. në premëtojmë. Pa. Ja. Par vjetë, qëtën par vjetë kur kërë erës shumë, dhe Grujevski erë këtë unë, në premëtoj unë në bosh e uh -huh. Po, si e shifin zhjithë? Po, zhjithë, zhjithë, që që... Sepse, sepse rrës 70 shtëpi ishin në ton urës. Sa? Rrës 70 shtëpi. Par 7 Këtë në rezikë fushën e kina këtë gjithdukme. Banorët thonë se komunet e Tovas nuk u interesohet për të reguluar njëherë për gjithmonë këtë urë. Ata të shgënyër pohojnë se kryetarja të u tarifi, i vizitojnë vetëm në kohën e zgjedhjeve. Kryetarja vinke mes unë dërtor të ura vetëm me u fotografu. Edhe hiqë më shumë. Këtë ure e ka ndërtu prapë shati vetë me një cëtëdimë në vetë, jo me bugjetin e komunës, absolut. Edhe pse ato e marën përsi përse ne kemi ndimu, prapë se prapë pare që janë mnesë prej që atine banorëve që i ka një në Banorët e përrojt ka një luqje dhe reti politikanet vendorë. Mesajë i tyre është që të lënë anësh luqësit e tyre dhe të shpëtojnë përrojnë nga kjo situate e rëndë. Ata thonë se sa her që bje shi, rrinë me frikë dhe të përgaditur për të shpëtuar jetrat e tyre.